Shqiptari akuzohet se ka vjedhur dhe prer kuaj përmish. Njëri shqiptar është pallur në kërkim në Greqi pasi akuzohet se ka vjedhur kuaj që më pas i ka vrarë duke i prerë me thik. Sipas medias greke janë të paktën dy episode që policia ka vërtetuar se autori i vjedhjes dhe më pas prerjes së deleve dhe kuajve është një 25-vjeçar shqiptar. Ngjarjet kanë ndodhur në Edesa, një qytet jo shumë larg kufirit shqiptar. Ndaj 25-vjeçarit shqiptar është lëshuar një urdhër aresti. Shqiptari ishte arrestuar disa javë më parë, por ishte lënë i lirë pasi kishte kërkuar falje. Tani ai po ndiqet penalisht.